Një stuhi jo e paralajmëruar, e pa paralajmëruar nga A2CNN dhe Tanja Porja, meteorologe e A2CNN, e cila sot në bashkohet për të na risjellë edhe informacione të rifreskuara të asaj se çfarë do të presim, jo vetëm këtë fund gusht, por edhe për ditët e para të shtatorit. Mirë se vjen, Tanja. Përshëndetje. E tash jo e pa paralajmëruar, do të thotë që ne e kishim diskutuar edhe javën e shkuar, megjithatë, brenda pritshmërive, gjithçka që ndodhi në aq pak minuta, ishte për te pritshmërive, që t'jemi të sinqerë, sepse ishte një stuhi e cila ishte parashikuar për zonat jugore dhe shumë pak do prekte qendrën, por ka patur një fuqizim të menjëhershëm edhe në qendër dhe le të themi për qarkun e Tiranës pati mjaft problematika, edhe pse që një stuhi krejt afat shkurtër, diku tek 34-35 minuta ishte edhe aktiviteti kryesor i kësaj stuhie, ka prodhuar rreth 27 mm rreshje shiu, sikundër e pam të gjithë që kishte një fuqizim të erës. Ishte një stuhi e natyrës tropikale, do të thonë mjaft i ngjashme me një stuhi tropikale, por zjati shumë pak fatmirësisht dhe çështja mbitort ishin kokrat e breshit që ishin të përmasave jashtëzakonisht të mëdha. Çfarë janë harta që po shohim ne në këto momente? Po në fakt është pjesa e parë e ditës së djeshme, ashtu si kundër dhe ne këshim paralajmëruar, ishte mjaft e këndshme me diell, kemi fuqizim në fund, pra në zonat jugore, dhe epiqendra e kësaj suje ishte pikërisht jugu dhe juglindja e territorit, dhe më pas kemi patur një zhvillim gjatë mbrëmjes, përfshin edhe qendrën dhe mbetet vetëm veriu i Shqipërisë, siç është mjaft i paprekur. I paprekur vetëm vranësire fuqishme dhe momentet shkurtra me pika shiku, sepse i takojnë periferisë së kësaj stuhie. Dhe në fakt ka qenë një periudhë mjaft e shkurtër e cila ka zgjatur disa minuta në qendër, por ka qenë rreth 3 orë gjysmë në zonat jugore ku ka prodhuar rrebeshjet e pasheshme të shiut, breshi që ka qenë mjaft problematik dhe në fakt nuk duket mjaft qartë në atë animim satelitor, por temperaturat e ajrit në shtresat e sipërme të atmosferës kanë qenë jashtëzakonisht shumë të ulëta, nga -40 deri në -60 gradë Celsius, gjë e cila bën ajër mjaft i nxehtë i shtresave të poshtme. Ne e kemi përjetuar dje termometri u ngjit në 39 gradë Celsius sërish në disa zona të qendrës së Shqipërisë, ka patur një avullim të mirëshëm, një ajër kaq i nxehtë, ka një energji mjaft të madhe dhe ngjitet shumë lart ku ka hasur në këto shtresat me temperatura ekstremisht të ulta, -40, -50 apo -60, dhe normalisht do avull uji që ngjitet aq lart kthehet direkt në breshër. Dhe breshër i masive disa centimetra. Përmendëm edhe së bashku në komunikimin dhe në diskutimet tona të mëngjesit, por personalisht nuk isha parë kur të tillë breshëri, edhe në fuqi, por edhe në madhësi. Madhësia e atij breshëri, fatmirësisht ishte një breshër jo intensiv, pra ishte i rrallë me kokra breshëri të rralla, por mjaft të mëdha. Ka patur vetëm Tirana në atë madhësi apo edhe Elbasani edhe Zonat? Ka patur Elbasani, ka patur në Verilindje, më pak Librazhdi, një pjesë e Matit, ka patur Juglindja më shumë breshër, por duke qenë se epiqendra ishte në jug, rreshtet kanë qenë kryesisht shiu, ndërkohë pjesa tjetër që ishte në periferi të stuhis, sikundër ishte dhe Tirana, pati vetëm këto shumë pak shi, pra e tham 27 mm për gjysmëore. Tirana ka rekorde shumë të larta dhe breshër në madhësi. Masi e breshit është vetëm produkti masave ajrore mjaft të nxehta që ne kemi patur gjatë gjithë këtyre ditëve dhe pikërisht dje kemi patur mot mjaft të nxehtë dhe një avullim shumë të fuqishëm i cili ka prodhuar dhe stuhin e breshërit. Megjithatë, Denisa, këto janë stuhi tipike të fundit të verës dhe fillimit të vjeshtës, që nuk e ftohin as pak moti, sikurse ne e pam nga dita e sotme. Ka vetëm krahasuar me dje, mund të jetë rreth 2 gradë më pak maksimumi. Nuk ndryshojnë maksimumet në veri, sepse si dje dhe sot nuk ka ndonjë ndryshim shumë të madh, të paktën edhe sot. Ndërsa në jugë dhe në qendër ka një jo më freskë se sa 2 gradë. Ajo çfarë vlen theksot është çfarë na pret nesër dhe në vijim. Dakor, dhe ne e kemi thënë edhe në komunikimin e javës së shkuar se si do të niste kjo javë, por kemi thënë po ashtu që fund gushti dhe fillimi shtatori do të jenë me mot të paqëndrueshëm. Kjo do thotë që do të kemi ripërsëritje të atyre skenave që pam dje, pra erë, stuhi, breshër, shi dhe temperatura ndjeshëm më të ulta? Stuhi do të kemi, patjetër, ripërsëritje fjalë për fjalë dhe produkt për produkt nuk besoj se do të kemi. Pra, ne presim sot situata është krejt ndryshe, mund të ketë vetëm momente të shkurtra me pika shiu në skajin verior të Shqipërisë sot pasdite, por
diell në pjesë më të madhe të Shqipërisë, mjaft ngrohtë është territori. Kemi erën her pasere që bëhet problematike dhe vetëm kaq për ditën e sotme, nesër sërish, duke u afruar mesditës, fuqizimi i vranësirave fillimisht në veri, pra ne dje kishim nga jugu, juglindja dhe drejtqendrës, ndërsa nesër kemi veriu, verilindja dhe më pas qendra dhe gjithë shtria lindore. Mund të mbetet gjatë ditës së nesërme, mund të marrë vetëm momente shkurtër me pikashi ose pareshje fare, vetëm bregdeti i Jonit, pjesa tjetër e Shqipërisë do të ketë rrembeshje afat shkurtra. Edhe Tirana mbetet, Tirana, Elbasani, Kruja mbeten sërish të rrezikuara në pasditën e nesërme nga stuhi afat shkurtra, të cilat prodhojnë rrembeshje afat shkurtra dhe erë të fortë, por pse jo edhe breshër. Sigurisht që probabilitetet më të larta janë për ditën e nesërme, ska i verior ku mund them qarku, mund them zona e Tropojës, Hasi, Kuksi, një pjesë e Peshkopisë, dhe më pas sërish juglindja ka qenë gjithë sa e verë dhe themra e Akilit në kushtet e motit të Shqipërisë. Gjatë verës kemi patur disa herë stuhi në juglindje dhe pikërisht Korça, zona e Korçës, Pogradecit, Ersekës ka qenë dhe një pjesë e përmetit patjetër, por kryesisht Korça ka qenë dhe pjesa më problematike që her pasherë është goditur nga këto stuhi të vogla lokale, por që ato janë të vogla në madhësi, afat shkurtra në kohë, por çfarë ato lën pas në zona të tilla si Maliqi apo si Fshatra apo si zona të tjera, dëmet janë kolosale dhe ne me këto kemi disa vite që përballemi. Panorama që na përshkrove i takon vetëm këtij fund gushti, meqense kjo javë mbyll edhe gushtin apo flasim edhe për ditët e para të shtatorit. Edhe ditët e para të shtatorit sipër inerci vijojnë pak a shumë të njëjtën situatë. Termometri do psoj rënje për 2 ditë në vim, rritet sërish termometri pas 2-3 ditësh, ne kemi thënë dhe le ta ripërsërisim që do të ketë një luhatje mjaft të madhe të vlerave termike, 2-3 ditë të nxehta dhe 2-3 ditë të freskëta, kështu do të jetë gjithë kjo situatë deri nga data 9 apo 10 shtator dhe në fakt duke parë edhe më qartë shtatorin për të parë se çfarë do të ketë për territorin shqiptar, por nuk e përjashton dot nga ajo rajonalia, nga data pas datës 7 shtator, pra shtata, jemi shumë larg për ta thënë, po pas datës 7 shtator kemi një thyrje të tablos termike, një rënje me diku 10 gradë dhe presim rreshtje dëbore në zonën e Alpeve të Evropës, pse jo dhe në një pjesë të Ballkanit, që në 10 ditën e parë të shtatorit. Sigurisht që ky ndryshim i menjëhershëm i masës ajrore kaq poshtë dhe kaq thellë në kontinent, pra drejt jugut, shumë afër deri në zonën e Alpeve, por një pjesë e Ballkanit, do të thotë një ndryshim drastik i kushteve të motit për një farë periudhe 5 deri në 10 ditë. Sigurisht ne kemi thënë së bashku që shtatori, tetori do të jenë mjaft të ngrohtë, i qëndrojmë këtij parashikimi, do të ketë mjaft ditë të nxehta sepse shtatori megjithëse do të ketë 2-3 episode të tilla me ku termometri zbret me 10 apo 12 gradë brenda 24 apo 48 orëve, sërish do të kemi 30, 32 apo edhe 34 gradë Celsius, gjë e cila do të bëj ata që kanë zgjedhur shtatorin për të pushuar mjaft më komod dhe është bregdeti shqiptar gjatë gjithë kësaj vere në fakt. Dhe vijon t'i edhe për vjeshtën, zona më e favorizuar nga kushtet e motit, mjaft më freskët kur ishte nxehtë brenda territorit dhe mjaft më ngrohtë kur do të ketë rënje të temperaturave në brendësitë të territorit. Ballkani për këtë verë mban rekordin për sa i përket kalimeve drastike të motit, ka patur një verë jashtëzakonisht shumë të nxehtë dhe shumë të thatë dhe stuhit kanë qenë shumë problematike, dhe pse të vogla si shtrirje gjeografike, por shumë problematike në atë çfarë kanë shkaktuar dhe pasojë që kanë gjeneruar. Dakord, me fat ato që do të pushojnë në fillim fund gushti, fillim shtatori, pak ditë me temperatura të larta e ditë të tjera pak më të freskëta, megjithatë do të mund ta shijojmë bregdetin. Patjetër. Tanja, faleminderit dhe presim përditësime të motit ndoshta edhe në fundjavë për të risjell në vëmendje edhe për ata që rikthehen në punë dhe normaliteti të tyre nga nisja e shtatorit. Fillon shtatori dhe ndoshta një parashikim më të detajuar për gjithë muajin. Dakord, Tanja, faleminderit edhe një herë.